Temperaturat e kësaj vere të nxehtë duket se nuk po ndalen. Për ditën e sotme, vendi është nikuar nga kushte atmosferike të qëndrueshme, si rezultat i aktivitetit të masave ajrore të nxehta me origjinë nga anticikloni i Azoreve, si dhe veriu i Afrikës. Moti ka qenë i kthjellët me orë të plota me diell dhe temperatura të larta, pa përjashtuar vranësira deri mesatare në orët e mesditës në relievet kodrinoro-malor, kryesisht në jug lindje të territorit. Era nga ana tjetër ka fryrë në drejtimi veri perëndim me shpejtësi 1.6 metër në sekondë, ndërsa përgjatë vijës bregdetare, Lugina e Male, era filloi shpejtësin 8 deri 10 metër për sekondë, shoqëruar me dallgësim të forcës 1 deri në 2 ball. Temperatura gjatë të kësaj të mërkure shkoi deri në 39 gradë Celsius. Dhe pse një qytet bregdetar këtë verë dursi po përjeton ditë mjaft të nxehta, veçanërisht në orët e mesditës, çka bën që lëvizjet në shumë pjesë të qytetit të jenë të limituara.